Këta janë vetëm një pjesë e qytetarëve të Durrësit që po lën banesat e tyre tashmë të pabanueshme për të zhvendosur diku tjetër. Shumë prej tyre kanë zgjedhur të shpërngulen tek të afërmit ose në banesa të vjetra që i rezistuan goditjeve të forta të tërmetit. Në lagjen 18, pallatet 5 dhe 6 katësh janë dëmtuar mjaft rënd. Banorët po ikin, por më parë po heqin pajisjet, edhe pse rrezikojnë jetën. Kush e jep garancinë që unë të jetoj këtu kur të riparohet ky pallat? Kush do e marrë përgjegjësinë? Kolona duket. Çaj e kur i është përdorur? Nuk ka stafa fare. Unë nuk marr vesh, nuk jam ushta. Duhet të jetë nga 10-15 cm deri në 20 cm distanca nga stafi në staf. Shikoni në stafi ose unë nuk shikoj gjë. Kto po transferohen në përshpitë të afërmve që ndjejnë më një siguri më të madhe. Ka krisje, ka dëmtime të mëdha. Ne po transferohemi te Kurnati në Frem Xhazotës. Ai është aktualisht një shtëpi me fjalë dhe është e lirë. Atje problemi nuk ka pas drejtë shtik, kështu që themi se jemi më të sigurt aty. Policia bashkiake dhe ajo e rendit po bashkëpunojnë për të mos lejuar njerëzit që të futen në ndërtesat e shpallura si të pasigurta. Por me gjithë përpjekjet e tyre, ka ende qytetarë që nxitojnë të marrin çdo mundin nga shtëpitë pavarësisht rrezikut.